Përshëndetje Arlind, në fakt Melisa Trëndafilit, 31 vjeçarja e cila ditën e djeshme është spërkatur me benzin nga bashorti i saj Bledar Trëndafili, vijon të jetë në gjendje të rëndë dhe në kujdesin intensiv të mjekëve të QSUT-s pranë repartit të djegje plastikës. Nga jo çfarë kemi mundur të mësojmë, 31 vjeçarja ka djegje në 35% të trupit të saj, kryesisht djegjet janë në pjesën e gjymtyrve të krave të qafës, por edhe në fytyrë dhe është dashur pra intensivisht ndërhyrja e mjekëve të QSUT-s për ta mbajtur në gjendje stabil, të paktën deri në këtë moment, megjithatë po vijon monitorimi i saj dhe pritet që orët në vijim të jenë vendimtare për të. Në fakt nga ajo çfarë kemi mësuar edhe në spitalin e QSUT-s nga mjekët e repartit të djegje plastikës, ka qenë ndihma e shpejtë e dhënë nga mjekët e spitalit të Korçës fillimisht, ka kanë qenë vendimtare për jetën e 31 vjeçares për shkak se plagët kanë qenë teje të mëdha, ka pasur një djegje tetërën për shkak të spërkatjes me benzinë nga bashorti i saj Dari, i cili tashmë është vënë në kërkim nga ana e policisë dhe po punohet për kapjen e saj. Ka qenë në fakt në momentin kur ka ndodhur ngjarja një e moshuar 65 vjeçare në pranë vendit edhe ku ndodhi ngjarja që ka ndihmuar 31 vjeçaren që të shuaj flakët pasi rrobat e saj pasi janë spërkatur me benzinë kanë marrë flak më një herë dhe ka qenë ndërhyrja e kësaj 65 vjeçare të moshuar që ka ndihmuar në mos rrezikimin si duket dhe shpëtimin e jetës së 31 vjeçares. Shkaku që bashorti i 31 vjeçares Melisa Trëndafili dhe shkaku që e ka çuar në vendosjen e kryes të këtij akti tetë ekstrem dhe të rënd, si duket ka qenë shkak i xhelozisë, pasi çifti bashkëtor ishte në një proces divorci dhe kanë pasur edhe dy fëmijë, por jetonin në momentin kur ka ndodhur ngjarja të ndarë. Si duket 45 vjeçari i shpallur në kërkim e ka telefonuar fillimisht Melisa Trëndafilin për një takim si duket dhe sapo ajo ka dalë në portën kryesore ku edhe ishte zhvendosur për të jetuar së bashku me dy fëmijët e saj, ai në mënyrë të mënjeheshme si duket e ka spërkatur me një shishe benzinë që e kishte marrë me vete dhe i ka vënë flakën dhe më pas është larguar ende në drejtim të paditur pasi po punohet për kapjen e saj. Sa i përket gjendjes së mëtejshme shëndetësore të Melisa Trëndafili, 30 vjeçare, e cila ka pësuar 35% djegje në trupin e saj, sipas mjekëve do të jenë orët në vijim pra vendimtarët për sa i përket përmirësimit apo përkeqësimit të gjendjes së saj shëndetësore, pasi vijon të mbahet nën kujdesin intensiv të mjekëve të djegje plastikës këtu në Tiranë. Ervin Lekat, falenderoj për këto detaje dhe këtë lidhje të drejtë për drejtë.